Demand freedom for Ukraine. Në Shtetet e Bashkuara, aktivistët të pro-Ukrainës kanë protestuar afër Carnegie Hallit në New York gjatë shfaqjes së pianistit të njohur rus Denis Masujev. Ky muzikant është në mesin e 500 rusëve të njohur që e kishin nënshkruar një letër të hapur në muajin mars, me të cilën e kanë mbështetur aneksimin e Krimes në Ukrainë nga ana e presidentit të Rusisë Vladimir Putin. Demonstrata në New York u bë pas disa protestave në Shtetet e Bashkuara dhe Evropë kundër personaliteteve publike që i kanë mbështetur aksionet e Rusisë në Ukrainë. Në kryeqytetin Bishkek të Kirgizis, pjestare televizijës ultranacionaliste Kalis kanë kërkuar miratimin e legislacionit me të cilin organizatat jo qeveritare që financohen nga jashtë të regjistrohen si agent të jashtëm. Protestuesit po ashtu kanë kërkuar nga parlamenti i Kirgizis që ta përshpejtoj miratimin e legislacionit që e ndalon atë që ata e përshkruajnë si propagande pakicave seksuale në media. Në Irak, pjestar të armatosur të fiseve kanë marshuar në qytetin jugor Basra për të treguar mbështetje për forcat e sigurisë Irakut në luftën e tyre kundër militantëve islamik në pjesën veriore të këtij vendi. Marshimet të ngjashme janë bajtur edhe në qytetet e tjera, pas apelit nga kleriku me ndikim Ali al-Sistani që irakianët të bashkohen në mbështetje të vendit të tyre. Militantët të sunit nga shteti islamik i Irakut dhe grupi Levant e kanë marrë kontrolin ndaj disa qyteteve në pjesën veriore të Irakut, përfshirë Mosulin dhe Tikritin. Në kryeqytetin Islamabad në Pakistan, forcat e sigurisë janë në gjendje e gatishmërie të lartë, pas e lansimit të operacionit ushtarak kundër militantëve në rajonin fisnor Waziristani Verior. Ky operacion zyrtarisht është lansuar dje nga Ministria Mbrojtjes e Pakistanit. Masa shtesë të sigurisë janë ndërmarrë edhe në qytetet Peshawar, Karachi dhe Lahore. Në kryeqytetin Astana në Kazakistan është mbajtur kampionati tradicional i Azisë Qendrore në mundje në Kuaj. Kjo garë i ka mbledhur pjesëmarrësit nga shtetet e Azisë Qendrore, pastaj Afganistani, Azerbajxhani, Kina, Hungaria, Mongolia, Rusia dhe Turqia. Gara është përcjellur me një koncert të muzikës tradicionale kazake. Vam, videolajmet e radios Evropa e Lirë.